Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefandırayım, ate emadırayım, betindiyim ve faal ekakayım. Salavat edhe selamet edhe rgojmë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, familjes e ti, shokëve të ti, dhe gjithë besimtarve që ndjekin rrugën e ti dhe ditë në gjukimit. Të ndëruar vlazër, të ndëruar motra, në këtë takim të të flasim për disa çështje që kanë të bëjnë me këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Muaj i mëshirës, muaj i ndryshimit, muaj i faljes, muaj i lutjeve dhe duave, muaj i përmendjes Allahu subhanahu wa ta'ala. Normalisht se njeriu në jetën e tij vazhdimisht synon të fiton kënaqësinë e krijuesit e vet Allahu dhe xhelal dhe kërkon falje për gabimet dhe gjunat e veta që i bën. Dhe nga përvoja është vërtetuar se shumë njerëz kanë filluar ndryshimin e jetës së tyre në muajin e bekuar të Ramazanit. Janë penduar këtë muaj dhe e kanë shfrytzuar këtë muaj që t'u falen mëkatet. Zotën ky muaj edhe ta jep atë mundësi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e mirënjohur që gjithë hoxhallarët e flasin në vigjilet e këtij muaji të bekuar të Ramazanit dhe fillimin e këtij muaji të bekuar të Ramazanit është men sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kush e agjiron muajin e bekuar të Ramazanit duke besuar se është obligim nga Allahu dhe duke shpresuar shpëblimin prej Allahu, i falen mëkatet që ka bënë kaluara. Kështu vlen edhe për natën e Kadrit. Men qama Lejlatul Qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kush e kalon natën e Kadrit në namaznatë duke besuar Allahun dhe se kjo është detyrë prej Allahut, duke shpresuar shpëblimin prej Allahut, i falen mëkatet që ka bërë të kaluara. E njëjta vlen edhe për namazin e Tarawih, për të cilën thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Men qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Kushdo që i fal namazet e Tarawih, duke besuar se kjo është prej Allahut, duke shpresuar shpëblimin në Allah, i falen mëkatet e kaluara. Dhe gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë kush e fal, do thot kush e fal namazin e Tarawih me imamin që nga fillimi deri në fund, i llogaritet sikurse të ketë fal namaz tër natën namaz. Pra adhurimi e agjërimit të ditës dhe namazi i natës dhe këto përshkrime të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tregojnë se në muajin e Ramazanit është shans e madhe dhe e mirë për të falë mëkatet. Se cilit njëri që është gjytë në mëkate, i themi atë që ka thënë Allahu dhu gjelal, la të knatu me rahmetillah, o ti njëri që e gjytër në mëkate, mos hum shpresën në mëshirën Allahut, inna Allahu yaghfiru dhunube gjemian, sepse Allahu i falë të gjitha mëkatet. Andaj tani, pendohu të Allahu, kërko falje për ti, do të gjesh mëshirën e madhe të Allahut, dhe faljen e përgatitur për ti, dhe do shesh jetën tane, do të fillosh një fletë të re, pa mëkate, me një adhurim të madh, me zbatim të një shtyllë për shtyllave të Islamit, dhe kështu mendimin Allahut ecë përpara, e synon rahmetin e tij, dhe fiton falin për tij, dhe normalisht ndryshon jetën tënde. Falja mëkateve dhe fillimi i një faqe të re, ndërlidhet dhe me një komponent tjetër. Siç e tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për këtë muaj të bekuar të Ramazanit, e takum shahrullahi Ramadan, u erdhi juaj muaj i bekuaj Ramazanit, ku tuftahu fihi abwabu sama, wa tughlaqu abwabu niran, wa tusaffadu fihi shayatin, wa fihi lejlatun khairu min elfi shahr, men hurima khairuha fa huwa mahrum. Fëtë për nga mërë sallallahu alaihi wasallam, u erdhi muaj i bekuaj Ramazanit, në këtë muaj hapën dyrët e qilët, apo transmetimin tjetër dyrët e gjennetit, dhe mbyllën dyrët e xhehenemit në këtë muaj dhe prangosen djajt dhe shejtanat. Dhe në këtë muaj është një natë më e mirë se njëmi muaj. Ai që privohet për të mirave të kësaj nate dhe ai që privohet për të mirave të këtij muaji është i privuari. Pra tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se shejtani armiku i përbetuar i njeriu, për të cilën Allahu dhe gjitha thot inna shejtana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, shejtani është armik i juaj dhe të tillë llogaritne. Dhe pastaj na tregon se shejtani bën kurthe dhe hile, por se kurthet e tij janë të dobta ka shqipesimtarët e devotshëm. Inna kayda shejtani kana dhaifa. Me të vërtetë kurthet e shejtanit janë të dobta. Dhe se ai mundohet hap pas hapi të mashtron njeriu. Wala tattabi khutuwati shejtan.
dhe mos ndjekni hapat e shejtanit sepse ai ju devion nga rruga e Allahut subhanahu wa taala. Në këtë muaj të bekuar ky armik I përbetuar, armik që me sheku I mundohet ta devion njeriu dhe njerëzimin, në këtë muaj është I prangosur. Apo në hadithin tjetër ka ardhë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë o fihi tusaffadu maradat wa shayatin, se në këtë muaj prangosen djajt e inatosur ata më të këqit kokat e tyre. Dhe këtu lind një dilemë që e paraqesin shumë njerëz. A thua vallë, si ka mundësi që në këtë muaj të prangosen djajt dhe të bëhet mëkate? I themi na se djalli mund të jetë I prangosur, por zinxhiri I tij mund të jetë I gjatë apo I shkurt. Do të nëse është besimtari I devotshëm dhe I sinqert gjatë tërë jetës, djalli është I prangosur me zinxhir të shkurt dhe ai nuk mund të ndikon as pak, as për sa afërmi, as për sa largëmi në jetën e besimtarit. Ama të dikush që do të është bë mik I shejtanit, ai nuk e, domethënë nuk e prangos shejtanin e vet dhe ai nëse prangoset ka zinxhirin e gjatë dhe ndikimi I tij mbetet akoma në jetën e tij. Të nderuar vëllezër, shejtani I mallkuar vazhdimisht mundohet ta devion njeriu. Siç thot Imam Ibn Qayyim rahimullahu taala, shejtani mundohet ta shpije njeriu në idhujtari dhe mosbesim. Kjo është synimi I tij final dhe kryesor. Po nuk arrit I sukses, atëherë lufton për ta shpirë atë në bidate, të cilat mendoj njerëz janë vepra të mira, por në realitet ata ato vepra e largojnë njeriu nga Allahu subhanahu wa taala. Po nuk arrit I sukses ta shpirë në bidate, atëherë e shpirë në mëkate të mëdha, të cilat e shkatërrojnë njeriu, siç ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mëkate shkatërruese. Po nuk arrit I sukses ta shpirë në mëkatet e mëdha, atëherë e shpirë në mëkatet e vogla. Nëse nuk arrin sukses të shpijë në mëkatet e vogla, atëherë e angazhon me vepra më pak të vlefshme, duke e larguar për atyre që janë më shumë të vlefshme. Shejtani I mallkuar vazhdimisht mundohet të largon njeriu nga veprat e mira, nga synimi për cilin e ka krijuar Allahu. Dhe kjo është një konflikt I vazhdueshëm dhe se besimtari duhet vazhdimisht të jetë vigjilent dhe I kujdesshëm prej kurtheve të tija. Dhe në Ramazan e ka këtë mundësi, sepse është në adhurim të vazhdueshëm ditën, adhurim të vazhdueshëm natën. Bën një serial të adhurimeve të cilat e bëjnë besimtarin afër Zotit dhe sa më afër që është besimtari I Zotit, aq më larg janë kurthet dhe ndikimet e shejtanit. Zotin siç thonë ulemat, njeriu sa më larg që është prej Zotit dhe I baktisur nga Zoti, aq më I madh është pushteti I shejtanit ndaj tij. Dhe sa më afër që është besimtari Allahut dhe I lidhur për të, aq më I dopt apo inekzistent është pushteti I shejtanit ndaj tij. Dhe për këtë shkak besimtari duhet ta shfryzojë këtë rast, këtë muaj të bekuar, që të ecë përpara, të largohet për shejtanin dhe kurtheve të tij dhe të mbron vetveten nga gjunat që mund ta shpijë në shejtani. Muaj Ramazanit është muaj ku besimtari duhet ta shfryzojë të bën dua. Dhe këtë na tregon neve Kur'ani, fisnik dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në vazhdim ajeteve të agjërimit që hoxhallarët I shërojnë në ligjëratët e Ramazanit, mes tjerave Allahu u gjela thot, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, u gjibu davat e da'i idha da'an, fa ljes të gjibu li, wa li uminu bi, la allahum jërshudun. Dhe kur të pyesin ty o Muhammed ropt për mua, jam afër tyre, I përgjigjem lutjes se lutet, si të kum lutet mua, andaj, Letë për përgjigjen ata mua kur I ftojnë në besim dhe veprat mira, dhe të besojnë në mua që tjenë të udhëzuar. Ky ajet kuranor, si që të regojnë ulemat të fësiri, të regojnë afërsin e Allahut në robit e ti. Kur të pyjët robit për mua, jam afër ti. Në dhe të thuaj, thënë djetat të fësiri, donë të shkurton edhe fjalin për të regu se Allahu shumë afër robit. Pra I përgjigjet lutjes e lutesit, andaj brenga jonë kryesore në Ramazan gjatë ditës, në kone iftarit, gjatë natën së të ravi, në kone syfirit, është të bëjmë dua. Se të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot lisa I mi davet la turat. Agjeruesi e ka një dua e cila nuk I kthehet mbrapsht, nuk I refuzohet. Andaj, sidomos kur është në sofën e iftarit, ulet dhe bën dua dhe dua e ti pranohet. Dhe nuk I kthehet mbrapa. Funja fundit, Si që thoshtë Omeri radiallahu anhu, inni la ahmelu hamel ijabe, inna ma ahmelu hamel dua. Unë nuk e barti brengën e përgjigjes, por e barti brengën e lutjes, dhe më thonë, mu më brengos
a thua val do të më kujtohet ti lutem Allahut apo jo. Dhe as pak nuk brengosem sa më përgjit Allahu se e di sa Allahu përgjigjet, sepse Allahu në Kur'an thot ud'uni astajib lakum, më lutoni që të përgjigjen, innal ladhin yastakbiruna ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, sepse ata që tregon mendje mdhënë ndaj adhurimit ndaj meje, ata do të futen në xhenem të poshtruar. Pra lutja që nga adhurim i madh i rëndësishëm, i cili i tregon varfërinë tonë, ngrahtësinë tonë, nevojën tonë për Allahun xhelal, nëpërmes duas, kur i ngriti duart, ja drejton qiellit, ja drejton Allahut xhelal, lutesh, kërkon prej tij dhe ai t'i jep ty padyshim se me këtë ti tregon një kategori të lartë të adhurimit. Dhe siç tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu turpnohet kur besimtari i ngri duart dhe lutet Allahu t'ia kthen duart bosh. Andaj në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, të shfrytëzojmë ditën, të shfrytëzojmë sejdet, të shfrytëzojmë iftarët, namazet të ravis, kunutin, syfyrin, të bëjmë dua për gjëra të ndryshme, për imanin ton, për veprat e mira, largimin nga mëkatet, nga epshet, udhëzimin e familjes tonë, fëmijëve, djemve dhe vajzave tona. Allahu të ne bereqet në jetën tonë, pasurinë tonë, të na ruaj nga harami, na furnizon me halalin. Për duaja është një mundësi e madhe që të pajisemi dhe të pasurohemi me te, me këtë ibadet dhe të mirat që sjell, sepse njeriu kur bën dua nuk humb, ose Allahu i përgjigjet lutjes së tij, ose Allahu për shkak të duas e mbron nga një keqje që mund t'i binte në jetën e tij, ose Allahu ja kompenzon me shpërblime ati në ahiret. Në muajin e Ramazanit duhet zaten në gjithë jetën, por besimtari sidomos duhet të jetë i lidhur me përmendjen e Allahut subhanahu wa taala. Njeriu kur ndalet dhe kupton se nuk mundet vetveten ta krijon, ky qiell i madh është krijuar nga një krijues i madh, dhe kur e kujton madhin Allahut e përmend dhe lartëson ata. Andaj Allahu subhanahu wa taala na ka mësuar që në mëngjes mes tjerave të lexojmë inna fi khalqi samawati wal ardi واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ويقولون ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Me të vërtetë në krijimin e qiellit dhe tokës, në ndryshimin e ditës dhe natës ka argumente për ata që kanë mend, ata që përmendin Allahun në kam ulur dhe shtrir, dhe që meditojnë mbi krijimin e Allahut dhe thënë i lartësuar qofsh Allah. Kretë këtë nuk e krijove kot, andaj në ruaj nga zjarmi i xhehenemit. Pra kur fillojmë ti mendojmë të gjëra mes tjera, kur fillojmë të mendojmë se Allahu për çdo vjet po na sjell këtë muaj të madh të Ramazanit për t'u la për gjunave të kaluara, për të vendosur për një jetë të re, për të ndryshuar qëndrimet tona ndaj fenomeneve të ndryshme, për të na kapluar rahmeti Allahu dhul xhelal, për të bë adhurime të mëdha për të dëshmuar Islamin ton. Atër pa dyshim që themi i lartësuar qofshi Allah, që vazhdimisht na jep të mira. I falendruar qofshi Allah, që vazhdimisht na gëzon me begati. I lartësuar qofshi Allah, që na gëzon me të mirat shpirtit dhe trupit. Dhe normalisht e lavdron Allahun, e falendron atë dhe përmend atë Zotën. Jo rastisht thot Allahu ja ju helldhina amanu udhkurullaha dhikran kathira. O ju besimtar, shumë përmendni Allahun dhul xhelal. Dhe në thotë Allahu, fedhkuruni edhkurukum, u ashkuruni, u ala tekfurun, më përmendni që t'ju përmendi, më falëndroni dhe mos më mohoni. Kështu me qenë besimtari, këtë muaj të bekuat Ramazanit, në mëngjes, në drejk, në mbrëmje, kone iftarit, në namazet, në dhikre, do të dhënë duke bërë adhurime speciale, dhikën e mëngjesit edhe të mbrëmjes, në kone syfirit, si sotë Allahu në kone vabil eshari, hum jes të gëfirun, dhe kohën e syfirit, ata bëjnë tobe dhe istighfar, e përmendin Allahun subhanahu wa ta'ala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Mathalu alladhi yadhkuru rabbahu wal ladhi la yadhkuru rabbahu mathalu al-hayy wal mayyit." Shembulli atij që përmend Allahun dhe atij që nuk e përmend, është shembulli atij që është i gjallë dhe i vdekur. Pra dallimi është i madh mes gjallë dhe vdekurit. Ashtu është edhe dallimi i madh mes atij që përmend Allahun dhe atij që nuk e përmend. Indur billah andur wa motor. Shpresojmë këtë Ramazan ta kujtojmë Allahun. Në lodhe gjuat duke përmend Allahun. Ne për dit i përmendim krijesat, prindërit, atë, këtë, punët e dunjas, këngëtarët, sportistat,
njerëz me famë të ndryshëm, rinia, sidomos adoleshente, është e mvarur, me thonë, kushtimisht, për, duke përmend njerëzi me famë ose njerëz publik. Harëj ata, bërëm këtë muajt bekuat Ramazanit, kujtaj Allahun dhul Gjelal, pa të cilin nuk mund të jetëm, pa të mirat e tje nuk mund të vazhdojmë jetën, dhe nuk ka kuptim jeta pa njohen Allahu dhul Gjelal. Andaj të përmendim Allahun subhanahu wa taala, sepse përmendja Allahut është mbroj, na mbron nga shejtani sikur se përmendëm pak më herët. Na afron tek Allahu subhanahu wa taala, na i shlyen mëkatet, dhe normalisht lutja dhe përmendja Allahut shkojnë bashk. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shembulli i besimtarit që e përmend Allahun është shembulli njeriu që ik nga shejtani, nga armiku i tij. Duke ndjek armiku a ik derisa e gjen një kalavë dhe strehohet në atë kalavë dhe në atë fortifikat, dhe mo ai armik nuk mundet ta kap asta dëmton këtë njeri. Të që është shembulli i dhikrit për mendjes Allahut. Pra njeri u futet në kalan, fortifikat, në mburoj dhe është imbrojtën nga kurset, nëzitjet, cytjet, mashtrimet e shejtanit. Pra kështu në, me këtë udhëtim tonin, me lejen dhe ndihmën e Allahut, i fitojmë këtë begati në mesin e një detit të madh të mirave dhe begative që sjell kjo muaj bekuar Ramazanit. Allahu na i pranoft adhurimet, na i falë mëkatet, i pranoft duat tona, na ndihmoft që me bururi të kalojmë këtë muaj bekuar Ramazanit dhe ta meritojmë dhuratën në ditën e Bajramit. Zoti ju shpëleft. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.